Mirë ngjas, përshëndetje për gjithë shikuesit nga Unandi Kapxhiu, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi i ditës dhe ju. Do të kemi mundësi që spart një me titujt kryesor të gazetave për sot, çfarë shkruhet në gjithë ato përditshme që kanë mbritur në rrjetet e KSI, sot jemi ditë martë, data është 20 shtator për vitin 2022, edhe më pas do të komunikojmë nëpërmjet telefonatave në studio. Pasi në Shtypi të nisim gazetën Panorama, duke ndalur tek zhvillimi kryesor që kemi edhe në ekran në këto moment. Momente, kadastra, legalizimet, emrat e rinj që marrin tapin. Lista e plot, hapat që duhet të ndjekin dhe afatet kohore për tu pajisur me dokumentin e pronësisë. Çfarë duhet të dini? Gjitha detajet janë në brendësinë faqen 12 për ata që janë të interesuar. Edhe pse nën sekuestro, inceneratori i Fierit mori të gjithë fondin vjetor 3.1 milion euro. Deri në qershor të vitit 2022, për konvencionin e Tiranës dhe Fierit u paguan 7 milion euro. Publikohen emailet sekrete të Gledis Nanos nga atentatin ndaj Albin Kurtit e Lulzim Bashës tek shëtitjet e Talo Çelës. Sulmi kibernetik, prokuroria u ndalon medjave në nxjerrjen e të dhënave snajperisti do të vriste kryeministrin e Kosovës. Në foto është ish drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit Gledis Nano dhe një faksimile e e-maileve të hakeruara. Ceremonia, bota jep lam të mirën mbretëreshës Elizabeta II, 5.1 miliard njerëz e ndoqën live. Në Shkodër, vrasje 19-vjeçarit, lidhja me atentatin ndaj Ismet Çekores. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Sejko, takon zëvendës drejtorin e FMN-s, rritje ekonomike dhe pse inflacioni është i lartë. Tani u binda se në Shqipëri nuk ka liri krimtarie, dosja e rrugovës nga sigurimi, për ndjekje gjatë vizitave në Tiranën komuniste. Rubrikën dosjer e gjeni në brëndësi në faqen 23. Do të jemi edhe së fundi me opinionet e ditës. Eduard Halimi, ish ministri i drejtësisë, shkruan sulmi kibernetik, sistemi i unim mbrojtjes dhe parat publike. Nga Zef Preçi, ekspert ekonomie, kene mund si lexoni opinionin me titull mbi politikat ekonomike dhe fiskale të dekadës së fundit. Kjo është në gjitha zhvillimet dhe materialet e pasur në faqen e parë të gazetës Panorama, zhvendosim me gazetën Tema. Në numër e kësajt martën, në foton dhe zhvillimi kryesor të gazetës Tema është Lulzim Basha. Pse Lulzim Basha duhet të qoj në fund betejën e ti? Ose të largoj Berishën nga partia demokratike, ose të distancoj partin demokratike nga Berisha. Detajet i gjeni në faqet 4 dhe 5, pra si që e theksova, ishkryeja e partisë demokratike është në foton kryesore. E si Matej, më thuaj kush e financon Koço Kokdhimën, informacioni sekret për kë politikan punonte ish drejtori i Shish. Do vrasin Lulzim Bashën, dalin faktet, si u alarmua policia, dy shqiptarët Kosovës dhe një i Maqedonisë së Veriut të dyshuar. Historia pa njohur e ish kapos bandës Xhevdet Mustafa, si komunikoja me kod, me letra, me Sabaudinin dhe gruaja misterioze nga Italia që na erdhin në shtëpi. Gazeta publikon historinë e panjohur dhe të bushme të ashtu quajturës banda Xhevdet Mustafa, ku bënin pjesë Sabaudin Haznedari, Xhevdet Mustafa, Halit Bajrami. Në faqet 10-11 është hapësira që i dedikohet rubrikës dosjer në gazetën Tema. Berisha në vitin 2000, Ilir Meta, lavatriçe parash, mori 200.000 dolar me një dorë. Rubrika për ditëshme antena brënda familjes mulin në dilema nga takimi në puk me atë plakun që i dha dorën doktorit. E moshuara i kërkon leje Berishës të vrasë Ramën, një tjetër i uron ati vdekjen. Vjoj me opinionet e ditës, Mero Baze shkruan në këtë vend nuk vritet pa leje të Berishës. Një grua moshuar në puk i ka kërkuar sot pra dje leje Sali Berishës të vrasë Edi Ramën,
plakës i ka shkuar në majtë hundës dhe nuk ka frikas nga ligji dhe as nga vdekja. Opinion e plot e i gjeni në brëndësi. Lutfi Dervishi shkruan, Ekuadori kthen vizat për Shqipërinë, Kiko proteston ashpër. Not proteste, jemi të habitur nga vendimi datës 24 gusht për rikthimin e vizave për Shqipërinë me pretekstin se në vendin tuaj po vinë shumë shqiptar që po përfshihen. Dhe një tjetër shkrim nga avokat Spartak Ngjela. Arsyeja që Rama dhe Berisha adhurojnë dhe imitojnë Enver Hoxhën. Çfarë po tregon e tashmja për botën shqiptare në Ballkanin Perëndimor? A mund të bëjmë një analizë për këtë çështje? Po, por na duhet, shkruan ndër tjera avokat Ngjela. Përfunduam edhe gazetën Tema, në numrin e kësaj martë është vendosur me gazetën Shqiptare. Jemi me gazetën Shqiptare në këto momente, do të shohim spari zhvillimin kryesor. Skandali publikohen të dhënat personale të ish-kreut të policisë së shtetit. Meta, qeveria dha garanci në Këshillin e Sigurisë për ruajtjen e të dhënave. Partia Demokratike, Rama ka gënjur shqiptarët, detyrohet shpjegime sulmi kibernetik, prokuroria e Tiranës undalon medjave publikimin e çdo të dhënë të dalë nga autorët në rast shkeljeje, do të nisin hetimet. Nikola Kedhi shkruan opinionin me titull përse ndihmat qeveritare dhe paga minimale dëmtojnë ekonomin. Nga Irsa Ruçi kene mundësi lexoni garuzhdje e pushtetit. Elsi Motej. Inceneratori i Thirrit nën sekuestro, qeveria jep të gjithë fondin vjetor, 3.1 milion euro deri në gusht. Zbatohet grafiku rigoroz i pagesave nga buxheti. Për gjysmën e parë të këtij viti pagesat për inceneratorin e Tiranës dhe Thirrit arritën 7 milion euro. Hetimet personat maskuar ekzekutuan të riun, viktima kushëri i autorëve të përfshirë në vrasjen e Ismet Çekores. Guvernatori Sejko me zëvëndës drejtorin e FMN-s. Ekonomia shqiptare do të vijoj rritjen pavarësisht inflacionit lartë. Ishtë përndjekur e lista e re me emrat e përfituesve, por tregohet dhe mënyra se si mund përfitoni, dokumentet, kadastra, legalizimet, emrat e pronarve përfirin, financimi rus Berisha Bashës, nga dolën 600 ca mijë euro. Kreu i Partisë Demokratike pyet ish kryetarin, fol tani s'është më Rama që të t'i mbyll gjërat. Legalizon kullat Burgos një 82 vjeçare, Rama këmbe krye me krimin, janë deklaratat e Sali Berishës. Edhe së fundmi Britania e Madhe përfundojnë ceremonitë publike të lamtëmirës për mbretëreshën Elizabeta e dytë, do të prehet pranë bashkëshortit. E gazeta shqiptare vijoj me gazetën Dita. Jemi me gazetën Dita në këto momente, shohim edhe zhvillimin kryesor që e kemi në ekran me gjitha detajet, plani për të vrarë Albin Kurtin, rrjedhaj dokumenteve sekrete, pra plani për të vrarë Albin Kurtin. Kush është snajperisti nga Shkodra që do të ekzekuton dhe kryeministrin e Kosovës, lidhje ti me politikën dhe krimin, cili ishte qëllimi i vrasjes? Çfarë shkruhet në dokumentet sekrete që janë publikuar dje nga hakerat që kanë vjedhur letër këmbimet e zyrës antiterrorit, kush ishte politikani në Tiranë që gjithashtu u dyshua se do të vritej me atentat. Njoftimi zyrtar, ndarje e detajuar, lista e plot, kuotat e lira për maturantët në 12 universitetet publike. Në këtë vend nuk vritet pa lejen e Berishës, është ajo çfarë shkruan me robazë nga Skënder Minxhosi mund të lexoni, përse sot merren me Lulin dhe jo me Sorosin. Një analizë gjeopolitik nga Fatos Tarifa, pse Shqipëria duhet të ketë gati planin strategjik për një epokë post BE. Shumë edhe zhvillim fundit në pjesën e sipërme të gazetës Dita. Enver Hoxha, si pas kunatit, në kujtimit e një prej themeluesve të balit. Tre bura darkojnë dhe flasin për Enverin, ndërsa motret i u shërben, rëfimet e Kadrit Cakranit, ose Shqipëria para komuniste si pas një dëshmitari të një anshëm. Mund të gjenin faqet 12-14. Lëm pas edhe gazetën Dita, edhe së fundi vjojmë me zhvillimet sportive, fokusohemi tek Panorama Sport.
Sparë jemi me futbolin në vend. 600 dit bar dhe bluar gjesë shehi si e duat Tiranën në derbi. Treneri kampionve kemi ndryshuar modul, kritikat nuk më bëjmë përshtypje. Orgesi, mesazh Partizanit para duelit, nuk ka vlerë renditja. Ne kalojmë këto mendet tek skuadra e Partizanit. Fitore me gjak e Partizanit, Cara kam 7 të qepura me zi e qetësova familjen. Skandali në Kukës, sulmuesi i Kuq Tedi Cara goditet në fytyrë me shishe të ngrirë pasi festoi supergolin. Rëfehet kavaja si policia nuk e bëri detyrën. Ndërsa në këtë moment janë futbolistët e Partizanit që festojnë njërin prej goleve ndaj Kukësit. Partizani fitojnë Kukës me rezultatin 2-1. Flet Çakmashi se kredet e kampionit të botës trajneri Abakarov është super. Me të fjalë për sportin e mundjes. Kombëtarja rrezikon edhe Myrto Uzuni reja në larm para Izraelit. Kategoria 2 zbardhet kalendari shkrihet Elbasani i dy titujve. Vllaznia Hoxhaj më të fortë se vjet. Heroi fitores me Kastriotin kemi shumë cilësi, por duhet ta tregojmë në fush. Kategoria parë spektakël në Peqin Besa përmbys Apolonin në kohën shtesë. 50 vite më parë, dueli i shahut Spassky Fischer dhe lufta e ftohtë BRSS SBA vjen ky material nga Uvil Zajmi. Edhe së fundi zhvillimet nga futbolli evropian. Thumbon ylli i Barçës prej Barcelonës, Lewandowski topi i art më i lehtë këtu pra tek Barcelona se sa tek Bayerni. Statistikat, Juve Dembele e Serie A Dusan Vlahovic ka humbur. Inter zë vendosime të njëjta e të kota akuza ndaj trenerit Simone Inzaghi. Itali buletin luftet e Milani thyhet Teo Hernandez dhe Tonali pra dëmtime për dy futbolist kryesor të Milanit. Ishte gjithçka nga zëllën Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasur e shtypit për ditën e sotme.